Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha premtoi se do ta kthejë Gjirokastrën në një qendër të rëndësishme zhvillimit të Shqipërisë së Jugut. Gjatë çeljes së fushatës në këtë qytet, kryeministri prezantoi kandidatin e Aleancës për Qytetarin Genci Sinomeri dhe u zotua përpara banorëve të këtij qyteti se do ta shkurtojë distancën me Tiranën në më pak se 2 orë. Zoti Berisha veçoi disa nga investimet e rëndësishme në këtë qytet. Në Gjirokastër, në rrugët e saj, në sokaqet, në monumentet e saj të kulturës, në Kalan, muzet, sarajet, ujqësjellësat, shkollat, kanalizimet, qendrat shtetësore, janë investuar mbi 60 milion dollar. Matej Berisha foli për shndërimin e qytetit të Gjirokastrës në një vend turistik. Ai tha para qytetarëve se do ta kthejë Gjirokastrën, ashtu si dhe Shqipërinë, në kopshtin më të bukur dhe më madhështor të Evropës. Ne jemi burrat e gratë suksesit dhe të arritjeve të mëdha. Shqipërinë, që vetëm 6 vjet më parë, nuk e kujton të kush në hartën e turizmit botëror. Këtë vit, Gjirokastrën dhe Shqipërinë e kemi të bukur e dheu. Destinacionin kryesor turistik të botës. Berisha nuk la pa përgjigje as akuzat e kreut të Partisë Socialiste ku puna e tij ironizohet si punë komunale. Ai deklaroi se për sa kohë do të jetë në politikë nuk do të flasë për asgjë tjetër përveç se për investime rrugësh, ujësjellësash, kanalizimesh dhe vreshtash.